Pika tjetër e rëndësishme është plazhet publike. Edhe këtu ka një konfuzion të madh, sepse unë kam qenë në kontakt me të gjithë ju, plazhet publike janë aty. Plazhi publik i Sarandës dihet botërisht që është mu në vijën e gjithë qytetit, menaxhohet nga bashkia e Sarandës, është komplet i lirë për gjithë, por edhe jerë, më mirësyri së nani. Kështu që duhet bërë çmos, jo thjesht që plazhet publike janë aty, por dhe njerëzit ta dinë që plazhet publike janë aty. Dhe natyrisht që pjesa tjetër ka edhe ajo të drejtat e veta. Të drejtat e veta. Ndërkohë që ne kemi filluar të studiojmë ndërhyrjet që ka bërë Spanja, që ka bërë Portugalia, që ka bërë Franca, që ka bërë dhe Turqia, së fundmi, edhe në këtë aspekt, dhe vitin e ardhshëm, do duhet bëjmë përsëri një ndërhyrje përsa i përket hapësirave publike në plazh, të një natyre pak më agresive. Por është shumë e rëndësishme që edhe në këtë pikë bashkit të jenë në kryet punës përsa i përket komunikimit. Dhe tjetra është pastrimi. Është më mirë se sa vjetë, vjetë ishte më mirë se sa par vjetë, por përsëri duhet qëndruar mbi kohë. Jam bërë bajat duke sjellë si shembull policinë e Lezhës në bashki, po është fakt, nuk ke çfarë i bën. Është pasqyrë pasrëtie. Ndërkohë që është bërë progres gjithandej, por duhet kuptuar që nuk është thjesht tek plazhet çështja, është edhe brenda vendit. Liçeni Komanit pastrohet çdo dy javë me forca të shumta. Do të kemi dhe ushtrim për ta pastruar. Po kjo histori që banorët hidh dhe ushtria pastro nuk mund të vazhdojë në pafundësi. Zona e Veriut po njeh një bum të jashtëzakonshëm turistik. E dim gjithë. Tani do investojmë edhe rrugën e Komanit, se i ka ardhur radha. Por ama liçeni i mbushur çdo dy javë me plera që i hedhin rrugëve, sikur kanë turp t'i hedhin aty ku duhen hedhur, edhe prandaj i hedhin aty ku s'duhen hedhur, nuk e di.